Për takim elektoral është ai zoti Gazmend Bardhi nga Partia Demokratike, takim me fermer në Cërit. Na vëm, po të kompensohet, që dali kosto për dhimbje për 1 kg produkt. Që fermeri mos falimentoj. Faktën minimale të marrë shpenzimet edhe punën e vet. Sot ja ku i keni kundin, tu nuk shitet. Jo këtu, këtu, jo po Spanja në matan. Atë atje ka shtet, këtu kanë ne smarrën ndodha si gjë. Pasi tha shqiptarve thashe the me gjithë dembel. Sot kishe thënë produktet e fshatarve dhe fermerve ngelin pashit se janë pa ditur. E gjithë kjo përmbledh vetëm me një fjalë, gjithë sjelljen e këtyre në 8 viteve. Mirë që nuk ju mbështesin, mirë që nuk janë krajush, po janë edhe arrogant, edhe të paftyrë. Ju e keni gjuhë, sot kam shpërnda 95 milion euro vjetë për fermerë dhe fshatarë. Unë s'kam gjetë gjermë sot, dhe këto nuk e them për politikë, po nuk kam gjetë një fermer apo fshatar që të këtë ngritë dorën e të këtë thonë unë kam marrë 2 lek. Po ja pyti një gjithë të burë, kanë marrë nëjë lek? As një lek. Gjithë të lek që janë hudur këtu janë lek i mërgacionit. 6 të shturë, në 6 kisha lek i mërgacionit të bjetohet, po tani janë me borxhe. Si puna ime dhe shumë tjo. Zero lek pra, kjo është realiteti. It's fucked up, ne. Sepse skema që ka ndërtu, është më shumë përjashtuese se sa përfshirëse. Me pak fjali bie bosin për e bën bos dhe fukaran po e krisa koma më shumë. Jo, dembelin për e bën bos, si që the ti, dembelin për e bën bos, bo, puntorin për e grupos. Për e grupos. Kjo është skema që ka ndërtu. Pa. Se këtë parim ka marrë. Dembel janë shok të Edi Ramës që mori 95 milion euro, ta u lanë balës të ju, sa i ndanë lekët, dhe me ato lekë që ka marrë që janë lekët e djersës tuj, mendojnë që tani për zgjedhje do vije dhe i blej fshatarve dignitetin me 50.000 lekë që i japin 2 ditë apo 3 ditë para ditës zgjedhjeve. Se kjo është skema që ka ndërtu. Dy gjëra të thjeshta do të bëjmë ne. Për atë që kanë vjedhur Milen Muse, besoj aq mjifti që i kam rak vet. Ah, po. Do ta shikosh. Ato ma lër mu. Se në ka një gjë që unë s'fal, është dikush që vjedh e dikush që keq përdor besimin e njerëzve. Atë kategori edhe vllata kem nuk e fal. Më e thjeshtas për shtetin dhe qeverinë me bë, është me nxjerr fshatin nga mjerimi e me ju kriju ju komoditet për të punu me djersën e ballit. Prandaj dhe skema që kemi parashikuar ne, është një skemë thjesht që matet nga prodhimi. Nëse dikush prodhon 1 kg domate, i takon 1 lek. Kush prodhon 10 kg domate do marrë 10 lek. Prodhove 100 kg do marrësh 100 lek. Se cili prej jush ka kartën identitetit, ka i numër personal atje që identifikon e dallon nga secili fermer apo fshatar tjetër. Prodhoi 5 kg do marrë atë 1 lekun që i takon. Sa më shumë prodhosh, aq më shumë do marrësh. Nuk mund të ketë kritere që do duhet kesh 20 hektar tokë punuar që të marrë subvencion. Po i merë qimbullari edhe? Pikërish pra, se ngrihet në gjes, i hedh syri dhe qishef syri dhe thot të kodrën e duun, e merë 30 hektar kodrë dhe plëcon kriterit dhe ndërton biznesin, fermën apo prodhimin me lekët e taksa paguzve shqiptarë. Sa i merë subvencionin se pastaj plëcon kriterit. Ndërkohë që ju duhet ngrihni nga mëngjesi, e duhet rini deri në darkë duke punu tokën tuaj, e pastaj mos nxirrni as fitime për të shtyr muaj. Ishte çmimi i energjisë 79 lek kilovati, e çoi 114 lek për familjet e 170 lek për fermerët dhe biznesin. Dhe del televizor pa pikë turpi e thotë ka mul çmimin e energjisë elektrike. A paguni gjithë dy fishin e çmimit të energjisë? Apo dy fishi jo pak është. Po po marrim dy fishin minimumi. Shumë çka dy fishi. Paguim shumë më shumë. Unë e di që shumica prej jush atë që vjen pas 25 prillit e ka shansë të fundit. Nuk ka shansë tjetër. E s'mund të presi që ofte edhe 1% zhgënjim apo devijim nga ato angazhimet që ne kemi marrë për sipër. Po do vitë sa jetë. Fjalën e subvencionimit në bazë prodhimit, ju do i mirë dhe votat komplet. Ska diskutim që të anbajmë, është e vetë në zhjilje. Vi kolaj 4 vjetë. Nuk do presim 4 vjetë. Muje i bidër, nëret popullin prapë. Nuk do presim 4 vjetë. Ju nuk prisni do të më 4 orë, jo më 4 vjetë.
Prandaj tash fshati, bujësia dhe blegtoria do jenë prioritet i mandatit parë. Në këto zgjedhje duhet votojmë për veten e për familjen tonë. Bujku, fermeri grek, e kishte me 4 cent pompër në ujë. Do më thënë, individi e kishte 8 cent dhe biznesi e kishte 12. Kështu që fermeri ndihmohesh që të korrenti imagjino. Kur ka ardhë para 4 vjetës, kur ka qeni kam bërë pytje ati Taulandit, i kam thënë, rjetin elektrik e pati premtur, s'ka. Por s'po vadisim dotër, më mori punëtori dhe më tha, nuk punon pompa se s'ka korrent. Me qysh paguën që e 7 lekë, që e 7 lekë, unë nuk vadis dotë. Ne çmimin e energjisë...